Teatri Operas dhe Baletit është i pari që hap dyert për të nisur jetën artistike. Për publikun e kryeqytetit më datë 4 shtator vjen një vepër klasike. Simfonia e parë e Weberit është koncerti klasik që do të dirigjohet nga Edmond Dokos dhe do të interpretohet nga Gazim Bullçare. Surpriza e këtij sezoni janë shtimi i numrit të koncerteve nga ansambli popullor dhe ardha e Angelin Përlocaj sërish në Tiranë. Për Teatrin e Operas është një ka sezonet që do të ketë vepra madhore artistike. Kemi Carmina Burranin që është një nga veprat madhore. Jemi në vazhdim të bashkëpunimit me Angelin Prelocaj dhe në nëndorë kemi baletin Nos. Kemi edhe drejtorin e rit artistik të baletit, Astrid Zeinati, me një karierë 20 vjeçare në Shtetet e Bashkuara. Kalendari artistik i Teatrit të Operas dhe Baletit është projektuar deri në fund të këtij viti, pasi pritet që deri në fillim të 2016-s të fillojë rekonstruksioni i këtij institucioni. Me 1 janar ne jemi të përgatitur për të pasur një strategji se si mund të lëvizin trupat. Unë kam kërkuar që balkonet të shkojnë në rreth, si lozha, si balkonet. Dhe do të kemi një rivendosje të salës poshtë, do të kemi këto balkone që janë të domosdoshme për mendimin tim edhe teknikisht është e realizueshme. Sipas drejtorit Ilir Kerni, rekonstruksioni nuk zgjat më shumë se 12 muaj.